Kryeministri Rus Vladimir Putin e ka të vështirë të qëndroj larg kamerave. Pak ditë pas publikimit të fotove të tij duke peshkuar e u zhytur në lumin Volga me presidentin Medvedev, Putin u shfaq gjysmë i zhveshur përpara kamerave. Kreu i qeverisë kishte shkuar tek mjeku për shkak se kishte nxjerr shpatullën nga vendi, teksa stërvitej në sportin e judos, një art marcial në të cilin ai mban edhe ripin e zi. Kreu i qeverisë, siç raporton faqja e tij në internet dhe mediat, u vizitua nga një mjek në spitalin e Smolenskut, në perëndim të Rusisë, ku ndodhej për një vizitë në lidhje me problemet e modernizimit në shëndetësi. Putin u vizitua nga një zëvendës shef dhe një mjek specialist që i bën një qetësues dhe e këshilluan të përdorte një pomadë. Mjeku Viktor Petrocenkov siguroi se Putin gëzonte formë të shkëlqyer fizike dhe pas disa ditësh do t'i harrojë problemet me shpatullën. Pavarësisht dhimbjes në shpatull, ai e mbajti veten. Do të donim të kishim të gjithë pacientët kështu, tha mjeku. Kjo ngjarje, si gjithmonë në raste të tilla, nuk mund t'i shpëtonte mediave, sidomos në prag të zgjedhjeve parlamentare, ku Putin mund të kandidojë. Në fillim të muajit gusht, kryeministri u filmua në një vend arkeologjik në jug të Rusisë, ndërsa nxirrte disa amfora nga uji. Më parë Putin kishte udhëtuar gjysmë i zhveshur përgjatë stepës, kishte zbritur në liçenin Baikal me një ndëndece, si dhe kishte marrë pjesë në misione shkencore për regjistrimin e arinjve, tigrave dhe balenave.